Mirë mëngjesi dhe përshëndetje. Mirë se erdhët në vlogun numër 9. Dhe nuk më besohet, kemi kaluar 9 ditë bashkë çdo ditë. Dhe të mendosh se sa shpejt ikën ditët. Pra kur u bën 9 ditë? Faktikisht sot në mëngjes do të shkoj, do të bëj market haul. Sot do të shkoj në Lidl, kam disa gjëra për të marrë. Tani në mëngjes do të bëj një kafe, do të bëj pak kafe, sepse që të më dalë dhe gjumi mirë, e mund të marrë edhe tek kafe Mikel, që është një kafe super, këtu në Greqi është shumë e mirë, pra kafe që e merë paketo, super kafe, shumë e shishme. Me që Pepco është afër Lidlit, edhe kam disa kopa vajt, të është këthe njerë, shikoj njerë tek e Pepco, t'jap një sy çfarë ka. Kush e di gjem do një gjë me lirë, me ullje. Unë faktikisht kisha dëshirë për dekorin e tavolines në natën e vitit të ri. Këtë vit më pëlqen shumë perla. Pra që tavolina si vjet do më pëlqente që tishte me perla më shumë. Më duket si kur doli në mod kjo perla edhe kristali si vjet, por e bardha dhe ngjyra floririt janë. Edhe jeshilja është shumë fakt si vjet. Kështu që nuk kam një ide, por gjithsesi e kam pak një ide, jo se s'kam fare, por e të shikoj se si mund ta dekoroj. Kam menduar diçka thjesht, por të ketë perl, ruaza ose perlat. Do shkoj të jetë një sy Pepcos, edhe të shikojmë. Por do të pim e kafen, në fakt do dal jashtë, shikoj tek balkoni edhe kohën, sepse këtu ma jep minus një në telefon, dhe nuk e di, do jetë minus një sot, shikoj, sepse e ndjej dhe në shtëpi që është pak ftohtë, për shembull këtu tek dhoma është pak ftohtë, pak. Tash shikoj kohën që çfarë do veshim, të vishemi shumë trash, atëvesh, nuk e di, ndonjë bluzet hold poshtë edhe me gjuk ose me gun. Pra do të shikoj njërë, dal njërë në balkon të shikojmë kohën, sepse shikoj që është diell që nga dritarja. Që është diell, është diell. Adriana e ka ndes televizorin që në mëngjes, jam e këto fëmijët, shushë. Unë do pi kafen dhe divanet e mi që duan rrugulloj, jasë
Atëherë mbarova kafen dhe tani do të bëhemi gati dhe do të bëj një make-up të lehtë. Të t'ja tregoj dhe juve një make-up thjesht, duke qenë që do hy edhe tek Pepco edhe mund të pi edhe kafen, pra do shta kafe paketat, shikoj se sa kohë do të kem. Dhe sot prap kam lyerje flokësh. Kur kam punë, më ngelet edhe vlogu shumë vonë për ta ngarkuar, në fakt në mbrëmje. Dhe lyerja flokëve siç e dini shtyn goxha orë, kështu që kam një lyerje që është me fije, bazë fije. Dhe fillem të bëmi gati, unë sapo kam nxjerr rrobat, pra do të vesh, do t'ja tregoj. Po thuaj se i keni parë këto rrobat, sot më tepër jam tek ngjyra kafe që do të vishim. Atëherë, make-up i Diorit pra është super, është dhe shumë ekonomik, vetëm disa pika, edhe këtu te kamera nuk duket mirë faktikisht, sidomos te kamera e telefonit, por ka një mbulesë, është sikur je një natyrale shumë e bukur, e unë pak vetëllat faktikisht, sepse make-up i pak. Kështu që do të përdor. Kjo është e ruz, por unë e vendos për të bërë një ngjyrshe sot, me që jam me kafe. Pra, do të bëj edhe sytë. Ka shumë dritë, shiko, shikoni pa, ka shumë dritë, por nuk duket shumë kjo ngjyra kafe. Këte, dhe po këte do të vendos të i kemëllzat. Ndërsa këtë, edhe kjo është ruz me shkëlqim, vetëm e gisht. Nuk e di sa duket. Pak fare këtu, afër syrit. Duke qenë që sot është diell, edhe më pëlqen të reflektoj pak. Gjithashtu, edhe këtu, pak. Midis syrit dhe vetles. Do një herë, kur dalë në mbrëmje, e bëj këtu, edhe këtu, gjithashtu pak këtu.
përdori pak fare kalem, jo shumë, vetëm një herë. Ndërsa buzët, faktikisht do përdor edhe rimelin, maskërë. Buzët jam shumë të kafja pra, por jo erët e qelët. Kështu që mendoj që do të përdor, shikoj. Rimel do të përdor, pra maskara, do të përdor nga Radiant, është ky këtu, nuk e di sa duket. Që Radiant është këtu, lexon. E gjeta. Nuk e di sa duket. Është një rimel fantastik, shumë i mirë, edhe për tu larë hiqet shumë kollaj. Kushton pak, por janë shumë të mira dhe janë dhe ekonomike. Shikoni pak çfarë ndryshimi ka syri me rimel dhe nga ky që është pa rimel. Për ju që nuk e dini, këtu te kamera nuk duket. Po të ndez dritën e flashit. Unë i kam sy të jeshil, por nuk duket nga ambienti vet. Unë dhe Adriana kemi një ngjyrë sysh, por Adriana e ka më të qelta jeshile. Ndërsa Fatmiri dhe Argita i kanë ngjyrë deti, po boqelli, shumë boqelli. Edhe unë i adhuroj ato ngjyrat e si veç boqelli. I pëlqej shumë. Tani të filloj me tjetrin, shikoj çfarë mrekullie që bën ky Radiant. Ja, pra, rezultati është shumë i mirë. Radiant faktikisht si rimel, maskara, jep një volum shumë të madh e qërpikut, edhe nuk është shumë i dëmshëm, dhe si që thash, lahet shumë kollaj. Atëherë do të përdor pak të kalemin, të ngjyrën, këtë. Nuk e kam bërë vijën drejt, duke qenë që nuk po përdor pasqyrën lart, po përdor kamerën e telefonit. Kështu që tek pasqyra rregulloj defektet. Pak hidratues që ka këtë ngjyrën nude. Unë jam shumë tek ngjyrat nude dhe ngjyrat e tokës. I adhuroj, i pëlqej shumë. Voilà. Edhe këtë kapsin time me perla që e mbaj gjithmonë. Do t'i kap pak e lirë flokët. Dhe si di, në këtë mënyrë si ju duket. Voilà, shkojmë pra, këtë çantën unë nuk e di pse e vura, faktikisht harrova, sepse unë do të shkoj tek makina, edhe do ta heq çantën, do ta mbaj në dorë, edhe në dorë, do ta lej te makina, normale, po faktikisht makina nuk e kam këtu afër, se e kam më poshtë, kështu që më mirë që e vura, do thoja tash. Dhe shkojmë pra, e poshtë, unë nuk kam vesh që, do të vesh çorapet normale, edhe çizmet, do të vesh çizmet e zeza në fakt. Po mendoja për atletet, por duke qenë që pantallonat janë, po të shikoni me prerje treqerekshe, as treqerekshe, jo, po janë te kyçi këmbës. Dhe kështu që mendova që vesh çizmet, edhe ti vendos pak brenda. Shkojmë në Lidl. Ju që mendoni që unë e rrugullova, shiko Adriana se shikon, e rrugullova me Demek salonin, batanien e vura se shkunda qëpar,
Ja sa u bëra gati un për dal, shiko Adriana ku i ka hedhë jastikët. Do luj lava Adriana, do hedhë jastikët, opa. Ja. Kush mendon që shtëpia ime rrin rregull, mos mendoj se kemi edhe të voglën e shtëpisë, nuk ja prishim shefin fakt. Çfarë jastëk që shikoni atje do të mbushen këtu poshtë. Kjo është lojë e përhershme. Kështu që më mirë të luaj sesa të rrin telefon. U do të marr edhe këtë se harrova, do ta marr ta vendos tek makina, të flasim bashkë në makinë. Et shikojmë dhe rrugën. Tek Lidl që do të shkoj unë, Lidl-i është afër, që janë me Gjeldeti, edhe me djathë Kaçkavall. Dhe sot faktikisht duhet të marrë edhe bukë, dhe se ti tani mendojmë të marrë e tek Lidl, apo të marrë tek Furra. Besoj se tek Furra mund të marrë, të shikoj. Ndodh shumë rrallë, për shumë. Tani nga djeli, nuk e shikoj dot. Nuk e shikoj dot, është jeshila, po i kujen. Benzin kam shumë pak. Benzin faktikisht ja bëj me Hile Fatmirit. Se kur e shikoj që ka pak, i se merr makinën time, se e di që ai kur e shikon e mbush. Edhe ja bëj gjithmonë me Hile tek puna benzinës. Ai e di faktikisht se shikon. Mbush full benzin, edhe tani sot nuk kam në fakt, nuk kam shumë, por prap do ta lej dhe më nxjerr tabelën e kuqe që deri në 65 kilometra kam për të bërë. Para disa ditësh doja të laja makinën, por shqyr zotit që nuk e lava sepse ra shi. Si fillim shiu ishte si me dhe, si shi i ndotur në fakt dhe na e kishë bërë makinën shumë pis. Brenda nuk është se ka nuk është shtëpi, se faktikisht unë i rrin kokë, gjithmonë mbaj një PC të mirë të pastër, aty jap gjithmonë e mbaj shumë mirë, por jashtë faktikisht nga shiu nuk e kam larë nga koha e keqe dhe më duhet që të pres tani, ja sot është diell, tani mendohem, ta laj apo mos e laj makinën. Që të lash makinën këtu, me fjalë, nëse është vetë shërbim, vendos lek vetë, dhe mund të shkoj diku tek as 10 euro, për shumë mund të shkoj 7-8 euro me të gjithë procesin, sepse në çdo proces vendos lek. Ah, nuk e di ku do parkoj ky xhaxhi tani, nuk e di domethën. Ka ndaluar për të parkuar, nuk e di ndonjëherë këto të moshuarit parkojnë vend pa vend, ka gjetë tani një parking në goni, në cep, gjë që nuk lejohet. Eh? Por ka hap alarm. Po që është shumë e rrezikshme, gjithsesi i marr gjop për këtë gjë, kështu që kush ka qejf me marr gjop, vet marr. Dhe se di nesër si do jetë koha, do jetë diell, do jetë akoma këtë javë diell, gjithsesi e ka dhënë prapë shi. E ta marr ta laj tik shtëpia është shumë e vështirë për parking, sepse tek lagja po bëhen disa rregullime dhe kanë vendosur bllokime të parkingeve, kështu që e kam të vështirë. Nëse gjej parking. Erdhëm në Lidl dhe shiko sa bukur i kam bërë trëndafilat original me glitter. Shi sa bukur me zica. Wow! Po më pëlqejnë shumë, kjo rozi shumë i bukur. Dhe me që pas ka trëndafila, e do të marrë që do të marrë në një gjurë të kuqe. Këto janë shumë të bukur të paqejur. Marrim avokado që në kanë 4 copë. Besoj se një kile, kilja është 4.5. Por këtu thot 3.15 kushtojnë thot këto. Edhe trëndafilat i zgjodhëm të kuq, si ju a tregova.
Marim edhe boronica, se i ham shumë dhe qënë kanë shumë të mira. Vrim kërpuzëra, më tepër për ti gatuar të skuqura. Marim arra, qëruara, ja ku është kilja, dhe 2.65, pra. Dhe kjo ka më duke 200 gram, është me ullje. Marim gjatëgjiki. Mora 2 mozzarella dhe guda. Djathë të mykur. Kos frutash, për Adriana, një hadhe argita. Do marim domate të thata në vaj ulliri, sa të mira. Marim edhe uthull për të larë. U fermi në kafe topo, stëndo për shu. Erdhëm tek lëngu i frutave të Adrianës. Marë këto të dyja, njerë për njerë. Shikoni pak. Shikoni sot bukre, kanë zirë dhe me njërë floriri. Wow! Sa të mira këto karamelet. Gjithashtu dhe këto ishë shumë të bukura. Shumë të bukura këto. Por them që t'jërim qik largë se eshtë akoma herët. Shikoni pak çfarë gjeta kur të bëni cake ose muffin. Shi sa vendosen këto me ziza tani, shi sa të bukura. Wow, ha, dhe ngjyrën e floririt, shi sa bukur. Gjithashtu edhe ngjyrën e sermit, pearl. Wow, sa të bukura. Fillojmë. Ja sas. Inë tria, tesera? Ah, okay. Oj, dhe birazi. Stop, stop, stop. Atëherë mbaruam dhe po ikim te makina. Dhe lule, do t'i vendos këtu. Më pëlqejnë. Oh, se ka dhe aromë të mirë. Do t'i vendos lulet. Ani do t'shkojnë pak tek Pepko. Ta do t'kthejmë tek Pepko. Erdhëm tek Pepko. Pas kanë dalë pupat. Shiko, sot bukra kanë zjerë Pepko. Shikoni pak. Shumë të bukura. E, këto janë 10 euro. Gjithashtu ajo që më pëlqeu ishte kjo këtu. E kjo është 12. Pra shikoni sa e bukur. Edhe kështu të sheshta. Ky filxhani mate, materiali. Sa i bukur. Më qen. E është 3 euro. Wow, çfarë ambazhurësh ka dalë. Shikoni pak sa të bukur. Shkëm që të shmimi kam 17, prap mirë. Po shumë të bukur. Wow. Shumë të bukur. Këto edhe nga të rohen të shi. Se di
Ose ja, nuk nga të rohë, kanë qënë kanë fije shumë të shkrifta, si ato fije të Kashmirit. Nuk e di po më prishet mëndje, ti marja dy, ti kem të shpia tjetër. Sepse dy ato që ka mund dhe jap gocave në fakt, i kanë qef ato dhe ja jap. Erdha tek Pepe, ka po shikoj që janë bosh raftet, bëhet nam, nuk e di se çfarë bëhet. Ej goca, dhe kjo këtu që nga shumë e bukur, ky ambazhuri që nga i vogël kështu. Nuk e di me ndonë të dhomën e gocave, shumë e bukur. Them që tani për tani nuk blej gjë, po janë të bukur edhe nuk e di çfarë bëjnë. Se ikin, zdalin më, po këto këtu që janë kanë fantastike fare. Po ndim s'mora asë një gjë, kishte shumë njerëz rradh dhe nuk kishte edhe shumë gjëra. Kështu që i hodhëm një sy. Tani do t'ikim dhe do të shkoj tek Mikel, ndoshta e marr në dorë kafen sepse po më shkon pak vonë. Edhe si dia do kem kohë. Doja që t'ju tregoja një të fortë. Në fakt kur po vendosja qeset çfarë në bagazh, një zotëri pak i moshuar po më shikonte se hapa bagazhin, vendosa telefonin që të bëj videon, mbylla bagazhin, e hapa pra bagazhin që të vendosa qeset, edhe ai shkriti duke ecë, duke afru, duke më parë që çfarë po bën kjo. Ka ik bileti. Ai nuk e di që bëj video. Erdhëm të marrim kafen, marrim kafen dorë. Dhe erdha në shtëpi Japra dhe pazaret, supermarket Haul. I ka marr ato që më mungonin të gjitha, pak a shumë ja tregova edhe tek supermarketi. Mora këtë bukën, bukë zezë me fara të ndryshme, sepse sa e nxorën nga furra në atë moment dhe ishte super e ngrohtë e butë, ndaj dhe e mora. Kështu që do t'i vendos në përvende, por më duhet që të pastroj pak frigoriferin sipër. Shpejt e shpejt që t'i vendos, sepse pothuajse e kam pastër, po e do prapë edhe një herë. Para se vendos gjithmonë gjërat që blej, gjithmonë e pastroj.
Vallai fat. Atëherë erdhëm në fund të videos dhe unë tani më duhet të shkoj në punë dhe mund të mbaroj diku nga ora 9 ose 10 nëse s'ka trafik, sepse e kam larg me makinë dhe ndaj dhe takimin e mbylla për mbasdite, pra për në mbrëmje më tepër, duke qenë që edhe vajza kishte kohë, edhe unë pra për të bërë edhe unë vlogun, më rastisi shumë mirë në fakt. Dhe tani para se t'iki kam për të mbledh rrobat që Neva mram. Më duhet t'i mbledh të ne tjera. Do mbledh diku tek 4 lavatrice. Dhe ndoshta sonde sa rrit do t'i palos, por një pjesë mund t'i palos i argjita. Dua që t'i palos, mos i hedh gjitha në divan tek dhoma tjetër, edhe të bëhen me rrudha derisa t'i hekuros. Mendoj që nga java që vjen do hekuros. Edhe nesër nuk e di, shikoj. Mund të hekuros ose gjysmat, shikoj pra, kismet. Dhe them që dhe unë i palos gjithmonë robet, pra gjithmonë që duat i hekuros i palos, që të mos rrudhosen. Edhe nuk i duat kështu të shpondara shumë, ndonjëherë edhe i lej, kur jam e lodhur. Gjithsesi pra, unë tani do iki dhe dua që t'juroj natën i mirë dhe do të shihemi nesër. Bye bye natën.